Kryeministri Kosovës Albin Kurti. Ka thënë se burimi I kryesori korrupsionit të paligjshëm është përmes kontratave të korruptuara. Në aktivitetin e organizuar në ditën ndërkombëtare kundër korrupsionit, Kurti ka deklaruar se zyrtarët e shtetit të lidhur me biznesmen kanë krijuar pasuri marramendse të pajustifikueshme. Pasojat nga mos adresimi I këtyre problemeve të gjithë I dim. Ritenderim për punët e njëjta, sepse shkolla prishet pas një viti, nga njëherë dorëzohet me defekte, sepse zyrtari I përgjegjës vendos me I mbyll syt, uji I rrjell, ngrohja nuk punon, e çatia pikon. Njëjt sikur asfalti bëhet me gropa pas një dimri, apo e merr vërshimi nga rreshi. Bëhet kështu sepse kualiteti për të cilën ka paguar qytetari me taksat e tij është kompromituar duke kaluar në xhepat e zyrtarëve e të biznesit. E në këngjarje mori pjesë dhe I ngarkuari me punë ambasadën e SBA-s në Prishtinë Nikolas Gjajkob. Ai ka thënë që institucionet dhe gjykatat kur nuk duhet I shërbejnë interesave të individëve. Zotimi Kosovës është kyç se pa gjykata efikase dhe të pavarura, investim dhe zhvillim nuk mund të ketë ose të përparoj tregtia. Institucionet dhe gjykatat kur nuk duhet I shërbejnë interesave të individëve, por zyrtarët publik duhet I kryjnë detyrat e tyre me transparencë dhe të sigurojnë që interesat e tyre nuk I mbizetrojnë interesat e popullit. Ndërsa nga grupi për studime juridike dhe politike, kanë thënë se institucionet po I trajtojnë më shumë rastet e korrupsionit të kryera nga personat fizik, ndërsa ato nga personat juridik po lihen anash. Me qenë se gjatë këti viti do thotë janë marrur vetëm 57 vendime lidhur me këto vepra dhe kanë betur rrët 283 lën pa u zgjidhur, kjo të regon që kërkot më shumë efikasitet, më shumë pun nga ona gjyqtarëve dhe prokurorëve, kjo nga që bartja lëndëve nga viti në vit dhe të ndikon në zvaritjen e tyre dhe ngritjen e punës e gjykatave të cilat pastaj po rezultojnë të jenë jo funksionale në adresimin e veprave korruptive brenda kohës së caktuar. Në këtë aktivitet organizuar nga USAID me temën transformimi I prokurimit publik është mbajtur edhe një panel me temën arritje dhe sfidat në këtë fushë.